Tri herë martes, 3 herë humbje. Jam martuar 3 herë dhe secili burri imi më ka lënë vetëm në mënyra që nuk e kisha imagjinuar kur. Shumë njerëz thonë se një humbje është e vështirë për të përballuar, por 3 humbje të tilla njëra pas tjetrës të bëjnë të ndihesh si një rënoj që nuk e di më se ku është vendi i saj. Megjithatë, këtu jam, duke e kërkuar dashurinë përsëri. Nuk di nëse kjo është guxim ose marrëzi, por zemra ime nuk di të ndalet. I pari, ëndrat e rinis. Kur u martova për të parë isha e re, e mbushur me ëndra dhe iluzione. Ai ishte një djalë me sy të kaltër dhe një buzëqeshje që mund të ndriçonte çdo dhomë. Dashuria jon ishte e zjarrt, e pastër dhe e papërqeshme. Mendova se asgjë në botë nuk mund ta ndante këtë lidhje, por jeta kishte plane të tjera. Një sëmundje e papritur e mori para se ne të kishim ndërtuar të ardhmen tonë. Më la me kujtime të hidhura, me një zemër që ende qanë për atë që nuk të ndodh kurrë. I dyti, paqja që nuk zgjati. Pas vitesh të gjata të pikëllimit dhe vetmis, takova burrin e dytë. Ai ishte i qetë, i durueshëm dhe me një mënyrë të veçantë të kuptuarit pa fjalë. Me të ndjeva një lloj paqe që nuk e kisha njohur kurrë më parë. Ai më bëri të ndihesha e sigurt, por jeta si gjithmonë është e paparashikueshme. Një aksident i papritur ja ndali zemrën dhe unë mbeta përsëri e vetme. Këtë herë dhimbja ishte më e thellë, sepse e dija se çdo përpjekje për të mbajtur dikë pranë mund të ishte e kotë. I treti, mësimi i durimit. Burrin e tretë e takova kur mendova se kisha mësuar të mos besoj më në dashuri. Ai nuk ishte një hero apo një princ, ishte një njeri i thjeshtë, por me një zemër të madhe dhe aftësinë për të më bërë të qesh çdo ditë. Me të kuptova se dashuria nuk është gjithmonë një zjarr që digjet shpejt, por shpesh një zjarr i ngadalt që ngroh dhe ndriçon jetën. Por edhe ai nuk mbeti pranë. Një sëmundje e rëndë e mori dhe më la me kujtime që më shpërthej në heshtje. Pas çdo humbje, çdo herë që humba dikë, e ndjeva si një copë të vetes që shkrihej me dhimbjen. Njerëzit më thonin, ti duhet të gjesh dikë tjetër, nuk mund të jetosh e vetme. Por askush nuk e kuptonte se nuk është frika nga vetmia që të mban larg dashurisë, është frika nga humbja e përsëritur. Secili burr që kam dashur më ka mësuar diçka të rëndësishme. I pari më mësoi të ëndërroj, i dyti më mësoi të shpresoj, i treti më mësoi të fal. Dhe tani unë jam këtu, duke kërkuar një shok të ri, një dashuri që të mos ketë frikë nga e kaluara ime. Dëshira për të ardhmen. Unë nuk kërkoj për ralla, nuk kërkoj betejë epike apo dashuri që s'do të ndalet kurrë. Kërkoj një shok, dikë që të ecë pranë meje, që të qeshim së bashku dhe të përballemi me botën me dorë në dorë. Dua dikë që të di se jeta është e çmuar pikërisht sepse nuk dihet sa zgjat. Dua dikë që të dashuroj pa paragjykime, duke kuptuar se dhimbja është pjesë e historisë sime, por nuk e përcakton atë. Një zemër që guxon përsëri. Ka njerëz që thonë, ti ke pasur mjaft humbje, pse guxon të kërkosh përsëri? Po, kam pasur humbje, po dhimbja më ka ndjekur si një hije. Por zemra ime nuk di të ndalet. Ajo kërkon, guxon dhe beson se dashuria nuk është kurrë e kotë dhe kur fatkeqësitë përsëriten, dhe kështu unë ec me kujtime të dhimbshme, por me shpresë për diçka të bukur që mund të vijë. Sepse pas 3 humbjeve dhe një fillimi të ri mund të jetë më i bukur se çdo histori që kam jetuar më parë. Në fund, kjo është historia ime. 3 herë martesa, 3 herë humbje, por një zemër që nuk ka mësuar të ndalet. Dhe tani, për herë të katërt, jam gati të hap sërish derën e dashurisë.